U ringjall rrugës për në morgë, mjekët nuk i japin dot përgjigje pasi kishte 21 minuta i vdekur. Një postier nga Anglia është ringjallur 21 minuta pasi mjekët e kishin shpallur të vdekur, kurse masa po e cilëson si mrekulli rikthimin e tij në jetë. 48 vjeçari ishte pranë timonit dhe po dërgonte grua në punë, kur u sëmur dhe humbi vetë dijen. Dhe pas shumë tentimeve për ta rikthyer në jetë, mjekët dhanë lajmin e hidhur familjarëve të tij. E kur infermierët po e dërgonin nga qendra e kujdesit intensiv për në morgë, vërejtën se ai po lëviste. Menjëherë e rikthye në qendrën intensive ku e konstatuan se ishte gjallë. Aty një grup mjekësh pranuan se nuk kanë ndonjë përgjigje se si ka ndodhur kjo dhe se si ka mundur të rikthehet në punë pas 3 javëve. E në kartonin e tij të shëndetit thuhet se kishte pasur rikthim spontan të qarkullimit, kurse i riu në repartin e sëmundjeve të zemrës ka fituar nofkun e burrit mrekulli. Ky rast më ka ndryshuar shumë. Çdo ditë po i çmoj më shumë gjërat që më ndodhin. Jam shumë falënderues që jam ende gjallë. Tani çmoj më shumë familjarët dhe miqt. E pasi në spital nuk kishin ndonjë shpjegim për rastin tim, kanë filluar të më quajnë burri mrekulli, ka deklaruar ai.